Presidenti rus Vladimir Putin tha se ishte shumë i kënaqur që disa kompani të huaja janë larguar nga Rusia. Kjo sepse në këtë mënyrë sipërmarrjet vendore do të zënë vendin e tyre. Lideri i Kremlinit paralajmëroi perëndimin se Moska do gjejë mënyrën për të blerë teknologji të avancuar dhe produkte luksi. Putin e prezantoi sulmin Ukrainë si një pikë kthese në historinë ruse, një revolt të Moskës kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që sipas tij poshtruan Rusinë pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik në vitin 1991. Ndërsa Ukraina thot se po lufton për mbijetesë. Përveç vdekjes dhe tmerrit të luftës, konflikti dhe përpjekja e perëndimit për të izoluar Rusinë si ndëshkim kanë frenuar rritjen ekonomike globale dhe kanë shkaktuar një rritje të inflacionit, me rritjen e çmimit të grurit, vajit të lulediellit, fertilizuesve dhe energjisë. Që nga fillimi i luftës, një seri investitorësh të huaj janë larguar nga vendi, teksa ekonomia ruse po përballet me tkurjen më të madhe që pas trazirave pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik. Ndonjëherë kur ne shikojmë ata që largohen, themi faleminderit Zotit, tha Putin. Duke folur përmes videolidhjes me krerët e ish-shteteve sovjetike, Putin tha se madhrat luksoze si Mercedesi do të jenë ende në dispozicion, ndërsa pranoi se mund të jenë pak më të shtrenjta. Putin theksoi gjithashtu se Rusia ka ende nevojë për akses në teknologji të avancuara të ekonomive të zhvilluara. Ne nuk do të shkëputemi prej saj, siguroi ai.